Kjo është e fort fare. Që nga ka gjithë më pore dhe jotë. Tani unë nuk e shqiptoj mirë fort anglishtën, thot dua to protection from masturbation and porn. Me sa duket për kthehet në gjuhën shqipe, dua e që të ruan nga masturbimi dhe pornografia, kështu ndoshta për kthehet. Çfarë të thosh këtyre njerëzve? Edhe ka pru një lutje arabisht, pasi shif si bëhet mashtrimi. Ky problemi është problemi i rinisë përgjithësi. E kanë problem. Martesa, gjonat, studentët, etj. E thot, ta kom përgjeti dua, thot që të shpëton një herë për gjithmonë. Tani njëri ju i shkret, si viktim, thot, pas ka dua për këtë përkini, këtë kemi vujt. U gjithë zgjidhja. Cila është duaja, thot, Allahumma inni es'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa. Duaja është e saktë, po s'ka lidhje me temën. Allahumma inni es'aluka at-tuqa wal-'afafa wal-ghina. O Allah, kërkoj prej teje të më bësh devotshëm, 1. Kërkoj prej teje udhëzim, 1. Kërkoj prej teje devocion, 2. Kërkoj prej teje pastërti për të mbush nga imoraliteti, dhe kërkoj prej teje pasuni. Kjo është e saktë si dua profetike. Po s'ka lidhje me temën. Jo po thot dikush si e mohon të hadith, në zotëri. Hadithi ka ardhur për temë tjetër, s'ka lidhje me këtë që ti trajton. Pastaj nuk është të burë masturbim, nuk është qameti, nuk është të del njëri prej feje, kanë bo masturbimi, sikur mi qenë masturbimi i moralitet, sikur del prej feje njëri po masturboj. Masturbimi është haram, nëse njëri s'ka zgjedhje tjetër, shkolla, puna, s'mund të martohet, ku dëgjon etj, është një zgjidhje vëlla. Ç'të bëhet plasi? Po plas më shpërthen me plas koka, i plas barku të shkret. Fjala e Imam Ahmedit, se kujtoni se po e them nga xhepi im këtë, thotë hoxha mashallah modern. Jo me Imam Ahmedi, rahimahullahu taala ka thonë, nëse njeriu nuk e përmban dot veten e tij dhe ka frikë se mos përfundojë në moralitet, lejohet. Po logjika burrë dhe tani kush s'ka zgjidhje tjetër, lejohet burr. Pse më donim na i bot çuna deri gungaçë burr, donim na i bot paralizum. Zoti.